Ka vijuar me intensitet të shtuar beteja mes punëtorëve të dhunuar të Birra Tirana nga ana e administratorëve të saj VIPA e njerëz të lidhur me politikën e lartë. Një disë gjyqësore po zhvillohet prej muajsh mes punëtorëve dhe administratorëve të kësaj ndërmarrjeje që as më pak e as më shumë ka emra të njohur si Luan Bregasi, Shefikat Ngjela e të tjerë. Një disë që ka brenda edhe tragjedi njerëzore të përmasave të rënda që ka sjell vdekjen e punonjësve e teknologëve me përvojë në këtë aset ekonomisë që u shit para ca viteve nga qeveria, një grup i biznesmenëve. Në këtë disë gjyqësore po del në pahapur korrupsioni i rëndë i njerëzve të drejtësisë që janë kthyer në vegla qorre, të këtyre oligarkëve që janë edhe zyrtar të lartë të institucioneve shtetërore, pikërisht njerëz që e dinë që nuk kalojnë vettingun. Një skandal ka ndodhur në gjykatën e Tiranës me gjyqtar Arben Konstantinin, ku ky i fundit ka marrë një vendim flagrant kundër një prej punonjësve të Birra Tirana që ka paditur administratorët. Skandali qëndron se vendimi gjyqësor ka kopjuar copy-paste të gjithë dispozitivin e avokatit që mbronte Luan Bregasin, çka përbën një logjik të pasër abuzimi dhe konflikt të interesit. Siç mësohet, punonjësit kanë bërë gati ankesën në Inspektoriatin e Lartë të Drejtësisë për të nisur një hetim administrativ ndaj gjyqtarit Konstantini. Ndërkaq, punonjësit kanë grumbulluar dokumente që zbulojnë një abuzim edhe më të madh nga administratorët e Birra Tirana. Bëhet fjalë për një libër që vërteton se janë paraqitur të dhëna jo të sakta në administratën tatimore në lidhje me aktivitetin e ndërmarrjes. Libri i siguruar pasuron të dhëna krejt të tjera mbi prodhimin, ku zyrtarisht ndërmarrja cilësohet me humbje e realisht ka fitime shumë të mëdha. Pikërisht këto dokumente po bëhen gati të shkojnë në rrugën e organeve kompetente, duke nisur nga prokuroria, por edhe hetimi tatimor. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.